Përshëndetje të nderuar televizikus, në emisionin e sotëm unë do të ndalem tek zhvillimet më të fundit politike, tek një risi që ka dalë në politikën shqiptare. Unë kam më shumë besim se sa tek këto partitë të reja të Adriatic Lapës, të këtij Soti Qorrit, të këtij Indrit Shabanit, atë ka i Kastrot Shabani, atë ka i, nuk e di se çka ka emrin, ky i Thurjes. Kam një bashkëqytetarin e LZK-s. Da, në LZK-ja në Thelb është një parti e djathtë, e saktë si parti. Pra arsye sepse është provuar, kemi vite që njohim, kemi vite se çfarë fajson, dhe sot më shumë se sa kur është nevoja e një force politike e cila të jetë konsoliduar. Qoftë kjo për zhvillimin e Partisë Demokratike, qoftë edhe për zhvillimet e tjera. Por unë këtë emision do ta filloj me një homazh për një mikun ton të nderuar. Ai ishte midis të majtës, midis komunistes, socialistes dhe demokrates, kur ja donte puna i bënte të gjitha. Ishte njeriu që i pranonte të gjitha llojet e politikave, njësoj si Ferdinand Samardzhi, që është edhe zëdhënës i kishës ortodokse, edhe zëdhënës i kishës katolike, dhe zëdhënës i babamondit, dhe zëdhënës i asaj muslimanëve. I kam bet ajo ofik që nga televizioni shqiptar që ja kështë nga rëkuar në Hoxha dhe vazhdojnë të akete dhe mësot. Regjia nëse më ndimon me fotografinë e zotit Agim Doçi, ja kështë, profesorin nderuar Agim Doçi, ka bërë tekse, unë do të veqoja që memoria ti ishte e veçant, do të veqoja atë kontribut për luftën në Kosovë, dhe për poezinë Shqipe. Kam në studio të nderuarin e Kenes Fahia. Dua një mendim nga ty, mi se merë në studio njërë. Falenderit për tesën dhe juroj një javë të mbarë. Kë udhëtove për një Gjermani. I dua të dy mbresa që ke përjetuar atje. Me qenë se ju e hapet dhe botë shumë mirë me të ndirin tashma Agim Doçi, unë i shpreh në kushtimet më thella familjes së tij. Po. Dhe mund të them që është nga fetët më të mirë që ka vendi, dhe i ka një poet që këngët e tij kanë qenë këngë fituese në shumë festivale, këngët e tij kanë qenë me emocionet të thella kombëtare, dhe ka thurë vargje për kombin shqiptar, për Shqipërinë etnike, me këngët e tij si që është marshi i UÇK-s, do më thanë, ka nxitë Shqiptarin për të qenë të gjithë të bashkuar për çlirimin e Kosovës, dhe dhe këto ditë që sigur sa është edhe futbolli, ai që e ka bashkuar kombin shqiptar, ai gjithmonë i ka thur vargje liris, i ka thur vargje kombit shqiptar, dhe shpirti ti u preft në paqe për këtë kontribut që ka dhënë për Shqipërinë. Ju e thati ka lujt të gjitha, por realisht ai ka qenë ashtu. Unë e kom patur moderim, si moderator me një fushatë elektorale që ka qenë brillant, sepse gjagjaj ti, jo babaj, po gjagjaj, ka qenë oficer i mbretit të Zok dhe ka qenë i dënuar nga diktatura komuniste si zokist. Dhe ai i kishte të gjitha, sikur se e thatë ju, po ma shumë anonte nga ana nacionaliste, sikur se sa edhe ishte kritik edhe ndaj babajt tia dhe ato. Ishte edhe kritik ndaj babajt tia. Por jeta i ka këto, kushtojmë edhe njerë familjen dhe shpirti ti ju prej të parë. Ai ishte një njeri që ishte interesant, kontravers, i guximshëm, fliste, bënte, të gjitha këto, i kishte të gjitha periudhat, por ne jemi mësuar që ja kemi zvogëluar edhe jetën vajzelës duke qenë se ajo jetojnë në diktaturë, nuk arriti dorë që të shprejnë demokraci. Duam, s'duam, dhe i shatikin të tila dojë personajës në të gjykojmë në dy akorë. Pa i kishe dhuti, sepse në profesion ishte inxhinier elektrik.
Ai ishte aktor i famshëm, ai ishte domethën i kishte të gjitha. Mbi gjitha sikurse e thatë edhe ju kishte një memorie të jashtëzakonshme që të gjithë i njihte me emër me mbi. Ishte një njohës i mirë i fiqtë si. Po. Gjithsesi ai e ka lënë gjithë trashëgiminë e tij, ka lënë plot njerëz mbrapa edhe them se unë e kisha mik të studios, se kisha ftuar disa herë. Ishte interesant, ishte i zgjuar. E lëm zotin Agim Doçi, i cili vdiqi mbas radhës në thelb, sepse ai e jetoi jetën edhe i gëzoi të fëmijët dhe është dhe gjyq disa herë. Njeriu një herë vjen e një herë ikën, shumë e dhimbshme. Regjia na e hiq foton se do kalojmë në ngjarje të ditës. Okej. Okay. U thove për në Gjermani. Unë pas dje në ndeshjen Gjermani-Zvicër. Janë 100 milion Gjermanët. Në mënyrë interesante, nuk përduan as ato flamur, as ato kakofoni, as ato 50.000, 60.000 tifoz, po ishte një ndeshje shumë normale. Vini njëzit, pa ndeshje dhe ikën. Qëfar ndjeve, qëfar pe? Unë kam djalin në Gjermani dhe ma kishe prej biletën që në mund janarë. Dhe me zi se e prisja që të shofë entuziasmin e shqiptarve, duke qenë për herë dytë ekipi kombëtari i Shqipërisë në finalet e kampionatit Europian. Ishte një atmosferë që unë nuk mund të përshkruaj dhe më kalan bresat të jashtëzakonshme, ashtu si që mendoja, sepse tifozëria shqiptare pretendoj që në raport me popullsinë është tifozëria më e zjarrë. Tifozëria ma pjesëmarrëse në numër. Dhe në Dortmund u lujt takimi i parë me Italinë dhe për 24 orë Dortmundi ishte kuqezi. Ishte një atmosferë elektrizuese edhe në qytet. Me këtë tifozët shqiptar treguan që e duan Shqipërinë. I duan simbolet kombëtare. E duan fitoren, e duan qytetërimin, e duan kulturën. Sepse pjesëmarrja e mbi 60.000 tifozëve të veshur të gjithë kuqezi demonstruan edhe një kulturë dhe një qytetari. Ata dilin së bashku me gjermanët duke kërcyer, dilin me italian, dilin me gjerman e kishin këtë dëshirë që të afroheshin rreth ngjyrave dhe simboleve të kombit të shqiptar. Aty nuk ishte thjesht kombëtaria shqiptare. Aty ishte kombëtaria e kombit shqiptar. Sepse edhe përbërja e ekipit kombëtar është nga gjitha trevat të Shqipërisë. Kështu që kjo ishte një atmosferë jashtëzakonshme edhe që u demonstrua edhe në shkallët e stadiumit sa ka bërë bujë të gjithë Europën edhe pse jo edhe në mediat botërore. Ka bërë bujë sepse aty se tjerët i kanë kaluar këto faza, si që thatë ju Gjermania, Franca, tjerë. Kuse ne kishim për herë të dytë dhe ato pristin këtë moment për të demonstruar një mbështetje të jashtëzakonshme për kombëtaren e Shqipërisë dhe goli i parë, që në minutën e parë, në sekondat e parë, e elektrizoj dhe më shumë të situatë sa një komentator gjerman të njëtën time që gjatë komenteve që kam bërë në neshje u të rëndit stadiumi. Dhe më thënë që nuk e mora verë se që fandodhi në stadium. Kështu që ishte një atmosferë jashtëzakonisht e mirë, fatmirësisht edhe në ndeshjen e dytë në luajtëm më mirë se me Italinë, por është fakt për të përmendur që në tre ndeshje në dy ndeshje kemi shënuar 3 gole. Kemi me marrë një pikë. Unë që them të drejtën ku në ra shorti me Italinë, Spanjën dhe Kroacinë nuk gëzova shumë, që ishte një moment që shqiptarët ballafaqonin realisht me ekipet forta për të demonstruar edhe ne forcën tonë. Dhe deri tani në dy ndeshjet e ka demonstruar. Po u them që ajo që i ka lanë në mbresat të jashtëzakonshme është tifozëria. Tifozëri e jashtëzakonshme. Jashtëzakonshme që duhet të krenohemi.
sporti i bashkon njerëzit. Sporti i bashkon njerëzit dhe ekipi kombëtar realisht e bashkoi Shqipërinë etike. Sepse ishin nga të gjithë trevat, Shqipëri, Kosovë, Preshevë, pjesa e Maqedonisë, pjesa e Malizi, diaspora, dhe aty ishte një entuziazëm i papa. Dhe kultura më ka kënaqur shumë. Dëshira për të ofruar çdo, po thona, që ndodhi atë ditë në Dortmund, këtë donin të dilnin të fotografonin me shqiptarët. Ju urojmë që, me qenë sa është edhe sot ndeshja e tretë, ne urojmë që të marrë një rezultat pozitiv dhe u kam bindjen që do ta marrë rezultatin pozitiv. E para, sepse kemi një ekip më të mirë në historinë tonë, që do të pranojmë, nuk është produkt i federatës tonë, pa produkt i familjeve tyre që kanë rritur këto futbolistë në përvendet ku kanë emigruar. Dhe konjunkturat, llogaritë për se si kush do dalë para e dyta me këto ndeshje, ndoshta edhe kjo mund të na favorizojë. Ekipi i Spanjës besoi sot do të luajë me krejtësisht me një formacion të ri, por duhet ta pranojmë që edhe ekipi i dytë, pra rezervë i Spanjës, është në nivel të jashtëzakonshëm të lartë dhe të shohim për të gjitha mundësitë. Po e rëndësishme për mua është që të demonstrojmë futboll, të tregojmë një futboll. Për te sinqeritetit të zotit Spaija, më thotë dikush, thotë kombëtarja e Shqipërisë është instrument në duart e dukës, sepse kjo urdhëtua Erjon Velia gati nuk e zgjodhi atë president, siç më thot më shkruan një televizikus, ne do ta diskutojmë. Nuk e zgjodhi president, i bëi të gjitha ato, çoi dhe në gjyq, humbi dhe votimin e parë. Pas ata eri Seferini, i premtoi Ramos që do të çojë Shqipërinë në Evropian dhe zgjidh dukën ashtu. Është pun pazarish apo është pun... Tani ne nuk kemi... Jo, nuk e dua që të jam është një jenë që thotë këtë telesikusi. Nuk kemi unë jam kundër këtë telesikusi. Nuk kemi dëshirë që sot të parandeshjes të fillojmë këto, por deri diku shqiptarët shkojnë, jo deri diku, po në mënyrë të plotë shkojnë për ekipin kombëtar dhe nuk shkojnë për presidentin. Sikur se thash, sporti i bashkon shqiptarët, politika i nda. Dhe më njëherë, do më thanë, sukseset e ekipit kombëtar do të i përvecoje politika, në rase konkret do të i përvecoje qeveria. Jo, nuk e kam mëse mëse nga trojtë. Jo, do të përvecoje, pse? Para ndeshjes me Italinë, kreu i federatës nuk ka lanë studio televizive në Shqipëri dhe gazeta jashtë, do më thanë që ne do të fitojmë, jo ndeshjen e parë, por do të kalojmë. Është instrument në duart e presidentit. Do të kalojmë edhe fazën e grupeve, sepse tash ndoshta duke qenë edhe zëvendës president i UEFA-s, ndoshta pretendimet shkojnë edhe më lart, por ne dëshirojmë se në fund fundit ngjyrat e kombit shqiptar përfaqësohen atje, por gjithat, po thona, i ngurajim që bëni ndaj sportistëve, ndaj gjithë këtij kompeticioni, por më bëri habi se ku humbën me Italinë, në asnjë studio nuk doli, në asnjë gazetë nuk dha një lajm. Prandaj, domethënë, pra po fitoi, është krejtësisht merita e tij. Po humbi, nuk është merita e tij dhe kjo nuk shkon. Më shkruan një televizikus tjetër, më thotë se e kemi këtë luks neve që të çojmë 8 milion euro nga Arina si në Gjermani, thot, apo për kombëtaren, kur kombëtaren neve këtu në Qemashtava, thot, nuk e shikojnë as 2000 veta. Por nëse ato jenë me miliona, jo 8, po do të jenë më shumë, se sa u kanë dëgjuar. 8 nga, sepse aq avion u nisën. Sa, jo avioni, po jenë sa kanë... Sot janë nisë 20 avion. Po, nga këtu. Por në për... E kemi këtë luks ne? Absolutisht nuk e kemi, por... Por, si e shpegon ti që kjo mbas një gjak abstrakte, mbas një kakofonie vrapojmë neve të gjithë edhe se flamur ka dhe Gjermania, ore, mund të brite me flamur për Dortmund, se ajo është prishje që të si. Ne nuk jo, e kemi e kam të këtë tjetër gje, kur neve nuk e ndjekim fare kombëtarin këtu, ka pas rase kombëtarin, ka pas me që kinë s'kisha as 2000 veta. Pale një vetë me, një herë ka pas me Izraelin një 10.000 veta, si shpegohet që... Kjo, njerë du ta pranojmë që ekipi kombëtar është me përbërjen më të mirë historike që ka pa. Me cilën të mirë historike? Me kuptimi cilësor, letar cilësor. Sot, edhe si kur të doje X-ja po Y-loni, është të vështirë, sepse bota e qytetërume nuk mund ta imaginoje korpërmentimin
apo trukimin. Bota që detyruar vetëm 4 dënime kishte për shqiptarët. Një për atë futbollistin që shau Kroacin, një edhe një atë katë gjoba të tjera. Nuk kishte ndonjë edhe fajt. Këto panajmërime i bëri Gjermania që tifoz shqiptarët mos nuk, të mos bënin më shaka të tilla. Nuk duhet. Bota që detyruar. Nuk duhet ta kompromentojmë. Po si ta bëjmë? Themi se si, nuk kanë vërtet që ne jemi fuqia botërore e futbollit. A çfarë jemi? Ne nuk duhet ta kompromentojmë, domethënë që dënimi që UEFA i ka dhënë. Jo, Maria nuk po them atë. Prit, prit lojtari, sepse ne duhet të kemi të thrasim pak edhe po tona situatës që ka kalu ish Jugoslavia. Në përgjithsi, gjithë Republikat ish Jugoslavia kanë në këtë frymën e urrejtjes ndaj kombësive të tjera. Dhe po të shohim sot, a kemi një... Ore, pena i futbolistë u ka i nështi të zinde, janë nështi luft me Rusin, të zinde në gojë atë Rusin. Pena një tifos u ka i nështi të zinde në gojë Rusin. Ore, jenim vetëm se do ulemi me këmë në tokën e të tregojmi shqiptarë. Ore, së futbol, nuk është as politik, nuk është as luft me Serbin, nuk është as luft... Ore, po, që flasim këshu, po se është e dhimë shme, ore, nëse ne flasim këshu, se partia mbretërore, apo lëse ka ja, fletë këshu... Nuk duhet të devijem... Po që akta futbolistë që bëjnë parata politike në stadiumë? Edhe njerë, do më thanë, ne nuk duhet... Po që shkjo e janë futbolistën më të mirë, thotë në barë Shqipërisë? Absolut. A bota është me futbolistë e zakë, komplet më Franca, nuk është fare Francë. Po nuk... Shkjo e ka kjo? Zotë futboli është tjetër gjë. Doli në finale për kampionatin botëror Kroacia me Spanja. Dhe aty ishte kombi Kroat, që ishin këtë në kombësi Kroate, dhe përlunte me një ekip shumë kombëshe, si që ishte Franca. Krenaria jo, po mos mëndzirë, ore, s'ke mendimin të ujtë, do më thënë... Po, mos mëndzirë nga konteksi. Jo, të nuk të nëzirë nga konteksi, po unë thëmë dhe të shofim anë pozitive të këti kompetencioni. Anë pozitive. Asë një anë pozitive s'kite. Flamuri, simbolet, falë. Ata flamurin Gjermanë të engatruar me flamurin e të lejë, thore. Zdo ekipë, edhe ekipë i Skocesë, engatruar me... Se nuk e njofin Gjermanë të flamurin të. Ju keni të drejtën të uajtë, por ne duhet të emocionohemi, sepse, do më thanë, simbolet komptare të kombit shqiptarë janë demonstruar në qytetet më të zanë të Gjermanisë edhe dhe të gjithë botën. Pra sepse ka shtete, ka kombe, që identifikohen vetëm në përmjet sportit. Dhe kjo është një imazh i shkëlqyeshëm për Shqipërinë. Është një imazh i mirë për kombin shqiptarë. Dhe kjo ka rëndësi. Pastaj, a ka lojë politike, a ka e të është normal që do të kenë. Që do të ketë se i shfrytëzon. Politika shfrytëzon gjithë shka. Dhe unë ku thashat e, pra ka, po ta shofi, po ta veshre, ka një bashkëpunim të ngush politik nërmjet Serbisë dhe Maqedonisë. Qlidhe ka Maqedonia me Serbinë me këto? Pa e të e nëzisi. Qlidhe ka Maqedonia? Ore kemi vajtë për futbol, apo kemi vajtë për bërë politik për Gjermaninë e Maqedonia? Nëzitja bëhet në gjitha mënyra. Me një egzaltim të papam normal që mund t'i dalje dhe ndë një profesionisti, sektorin profesionist, dhe titular të federatës, në këten aspektin emocional mund t'kishin punuar më shumë. Se në aspektin taktik, teknik, punën e mere trajnjeret e safi teknik. Për cili trajner më, zoti e kërëm së përja, trajneri që është nipi i ati, trajneri të lushti si mori Rapuzaferi, për se lujë është nipi ati që kështë trajner Rapuzaferi më, që blevë dhe Mario Kempes, dhe mua më njate fix avioni me Fatmir Mediun edhe me Edi Ramën, njësoj si Rapuzaferi kërë vinde për met e i të lek me Mario Kempesin, e qoj dhe Mario Kempesin e trajnerin, pse bëri Silvino në shëtësin lushti? Ore, në shqiptarë do t'i themi, do t'i shkojmë bjerë në syra? Por, u mendoj, zotë i marja, do më thamë, komptarja, më falë, komptarja ashtë e gjithve, ashtë e gjithë kombi shqiptarë. Urojmë me gjithë zemrës, fitore, sepse, po, se Spanja do t'i alërë Shqipërisë, se Spanja do t'i formacion e dytë, se Spanja do mendoj për t'i votë shqiptarë, për ata që lidin flamur dhe do ne do t'i kualifikohen. Ajo, nuk ashtë Spanja Shqipëri, interesat e vetat që t'i shkoje deri në fund të trofeu. Ato luftojnë për vete. Por me gjithë atë, t'ja lejmë edhe pak orë në ndajnë që të shofim një ndeshjet mirë, të balavachovim me një ekip që luan futbol, pasaj rezultati janë shqeshti tjetër. Ok. Këthemi të njërët e ditës. Në që fazin i me Lizekon? Sepse kemi dhe një konvent të partisë legalitetit. Dhe mua më duke që kur u bërë ka shilë kjuve.
Jo, absolutisht, spektri politik shqiptar sot është i lirë të sa ma shumë parti që tjenë parti serioze, që mendojnë për këtë vend dhe për këtë shtetë. E diku që shteti që ka më shumë parti në parlament? Bulgaria ka 7. Pasaj, të shtetet tjera kanë 1-2 dhe në 3 koalicione, se dhe vlazëria italiane, është e Salvini, është e shumë, nuk janë më parti, janë LSK, më LSK. Tani, në kuptimin e mirë të fjales, çdo subjekt politik që ka dëshirë të kontribuojë për vendit, i gjenë hapësirat në demokraci. Lëvizja për zhvillim kombëtar është të krijuar 20 vite më parë nga mbreti Leka i parë, dhe ajo nuk është thjesht një parti, por është një prym, do të thënë që mund të bashkohen shumë subjekte politike, shumë subjekte edhe jo elektorale, që të japin kontributin e tyre për ballë realitetit të dhimbshëm shqiptar. Lëvizja për zhvillim kombëtar absolutisht është e shtrirë në të gjithë vendin, është e përbërë nga disa, do të thënë, disa rryma politike dhe se cilat do të ketë përfaqësimin e vetë në gjithë ecurinë e kësaj lëvizje për deri në zgjedhjet e vitit 2025. Sa ma shumë parti të organizohen, sa ma shumë parti të kontribojnë, sa ma shumë parti të kenë aktivitet, aq ma mirë do tjetë për opozitën. Më thuajnë që i përbërin e LSK-s, përbërja politike e saj. Përbërja politike LSK-s, LSK-ja nuk është e re, por është 20 vjeçare, dhe ajo nga i moment është e përfaqësuar në kuvendin e Shqipërisë. Lidhja kombëtare për zhvillim, do thotë. Lëvizja për zhvillim kombëtar, tekstualisht. Lëvizja. Lëvizja. Absolutisht ka... I një parti, pa parti të tjera. Edhe një, është nuk funksionon në kuptimin e mirë si një parti tradicionale, por është një lëvizje që mund të afrohen korrentet të ndryshme që kanë një pikë kryesore opozitare. Si të regjistroni në KQZ? Sepse deri tani, deri në një korrik mbaron kjo loja e atyre dhe koalicionet para zgjedhjeve nuk lejohet. Ju do të regjistroni si subjekt? Falë, ne, se po në devion pak muhabetin, lëvizja për zhvillim kombëtar është e fokusuar e gjitha në reformën zgjedhore për zgjedhjet e 2025, se kjo është e rëndësishme. Po. Që realisht unë pranej do të alit pak edhe me politikën edhe të lutën. Sot e lexova, të lutën po, mbaron a fati një korik. Po, prit pra të falë njësë. Dhe, pra, sporti i bashkëpunë shqiptarë, politika i nda. Në rasin konkret, ne duhet të fokusohemi, sepse njërzit, shqiptarët e kanë braktisë këtë vend. Nuk e kanë braktisë këtë vend se nuk e duar Shqipërinë. Se u demonstruar, të ashtë po demonstruar në Gjermani se saj duar Shqipërinë. Por largohen nga mirimi që ka sjellë kjo mazhërat qeverise për nga 11 vjet. Dhe reforma zgjedhore do të jetë objekti i çdo subjekti politik. Kur? Por pse? Pra i bëj thirrjet nga studia juaj, në veçanti Partisë Socialiste dhe Partisë Demokratike, që më në fund të japin zgjidhje respektimit të votës lirë të shqiptarëve. Deri tani ne nuk kemi patur votë të lirë. Zgjedhje jenë bërë edhe në diktaturë, por jo zgjedhje për të votuar, por jo, dhe më thanë, dëshira për të pëlqyë një forës politike. Sepse, si votohet një? Një subjekt të votohet, bi bazën e bindjes ti personale, bi bazën e programit, dhe bi bazën e interesi që fiton vetë, si person, si familje, si krahin, si vend tërsi. Pra ndaj, synimi gjithë partive politike të jetë, që të mbyllët reforma zgjedhore në respektim të votës lirë. Edhe një herë. Dhe jo 33 herë. Po, jam dakord, me do të të tua jam dakord. Po, unë sot lexova që dështon reforma zgjedhore në datën një korrik mbyllën e fatet me kushtetut. Dhe të gjitha propozimet që bëri Erbi Lybashi edhe ky fronti, qa është kjo drejqë, kjo fronti opozitara, qa është kjo, nuk u morën parasysh. Dhe s'ka kohë në këto zgjedhje, si që ta Çelibashi do të shkoj me këtë kohë zgjedhore. Sesioni parlamentar mbyllet në fund të korrikut. E parë, një. E dyta, të më thanë këto me patur vullnetin banë për 24 orë. Se rekomendimit të OSB o dirit i kanë aty. Mangësit i kanë gjitha. Ku konsiston gjithë kjo reformë zgjedhore? Pra që të respektohet vota. Por mu nuk kemi, do më thanë, qëllim në vetë vete marrë në pushtetit.
Ne kena synimin që të respektohen disa standarde demokratike dhe pasaj të fitoje ajo që ka ajo ai subjekt, ajo parti që ka mbështetjen e qytetarëve me vullnet lirë që të marrin votë. Teorikisht je shumë sakt. Jo teorikisht, fal. Pra ne kena, më fal, ne pra ne po them ne bëjmë thirrje se parti dy parti të mëdha janë mëkatare ndaj këtij vendi për prindërit. Po pra më një korrik mbaron afat. Po prandaj mëkatarët e bën mëkatin. E bën dobiçin. Nga studio e nxorën foshën e vdekur. Nga studio juaj po bëj thirrje që pra Partia Socialiste dhe Partia Demokratike që kanë shumicën absolute të mandateve në kuvent të i bën të përgjeshme një herë mbas 33 viteve që të respektohet vota. Reforma zgjedhore konsiston në 4 pika. E para, do me thanë të bëhet një sistem proporcional kontar ose minimumi pa preke dhe kushtetute në 4 zona rajonale. Po jo një vëjetë se nuk është ndarja proporcionale e elektoratit në përqarqet dhe dyshme. Pra e para. Këtë thot dhe partë dhe o e rëbjulli partë. Po prit për, nësi i kaj, do t'i deklaroje dhe duke votoje kunda, se nuk kalon me, ajo kalon me shumicë të cilësuar. Duhet t'a dini. Pra, ligji elektoral kalon me një shumicë të cilësuar dhe nëse Partia Demokratike nuk pranon që t'jen tonë, nuk kalon ligji. Okay. Atëherë duhet mirë kuptimi, për ndarjen zonën elektorale, o proporcional kontar, ose reduktimi në 4 zona. E para, e dyta, numrimi dhe votimi elektronik. Votimi dhe numrimi elektronik. Okay. Dy. Dy. E treta, me listat hapura, që shqiptarët të kenë mundësi të zgjedhin personit se cili i përfaqëson në kuvendin e Shqipërisë. Duhet ta kuptojmë. Shqiptoni me listat hapura. Do të thotë që të konkurrojnë dy veta në zonë apo me listat hapura? Jo, listat hapura. Për shembull Tirana po zëm, po i referona numrit të mandateve që kishte. Ka 36 mandate. 36 mandate nuk ka rëndësi se kush është i pari, kush është i 36-ti. Po brenda kësaj liste për 36 veta ta zgjedhë vetë elektorati se cili është personi që mund të përfaqësojë më me dinjitet edhe mund ta ngrejë zërin e tyre në kuvend. Duhet ta pranojmë fatkeqësisht në këtë moment. Ju jeni kundër ballavaçimit tek për tek për shembull. Jo, tani Berisha me atë në jo, Kavaj. Edhe njëherë. Filan me zona elektorale. Majoritari, pra ne po them që duhet, por ne nuk kemi akoma për këtë, sepse majoritari realisht është një garë në majoritar të pasër se kush del fitus. Por në pamundësi të saj bëhet proporcional kombëtar sepse kemi një përfaqësim se një parti mund të marrë në zonë elektorale një numër të kufizuar votash, por nuk bën për të nxjerrë një deputet. Kjart. Pra do të kemi një me sistemi proporcional kombëtar apo reduktimin e 4 mund të kemi një përfaqësim më real në kuvendin e Shqipërisë, sepse ne e di Partia Socialiste ka marrë 48% të votave dhe ka 74 mandate. Pra si dalin? Pra kjo është ajo që bëjnë marifetet. Është një ligj pranuar nga ato dy parti që se ti. Jo, por nuk ne këtë po bëjmë. Pra që nuk duhet ta pranojnë ato. Mbas 33 viteve ti kthehen me demokracisë. Demokracia ka pasur një regres të jashtëzakonshëm. Kur do ti kthehen? Se s'ka kohë. Mfal. Në rast se ka vullnet pra, në rast se ajo nuk ka vullnet, apo e thotë. Mos të bëjnë lojë të dyfish, ndryshe me shqiptarët, ndryshe me PS-n edhe pas kuintave. Kto e kanë në dorë, edhe Partia Demokratike e ka në dorë këtë punë. Po, mos e kanë dorë Partia Demokratike. E ka në dorë. Ja thotë, mo nuk i mbledh gjiknurin. Si? Nuk vjen gjiknurin në tavolinë. Po nuk kanë se gjiknur, po çfarë kush e pyet gjiknurin? Po kë pyet? Po jo, më ligjë. Kur them gjiknurin në Tiranë, unë pretendoj që Shqipëria merret të drejtoj partitë politike mirë që kanë vullnet për të shërbyer këtë vendin. Dhe ky këto zgjedhje. Ore lere pretendimi. Atë lutem ka mundsi. Jo, ne këtë zë kemi me te studia juaj, po në studio tjetër që të ngrejmë zërin tonë. Po qetësuar, po thua po nuk. Ore fal një minutë. Pra, zgjedhje ke patur edhe në diktaturë, por shqiptarët nuk kanë patur mundësi të zgjedhin subjektin që duan dhe kandidatin që duan për 99.99%. Por pse ka shkuar 33 vjet demokraci? Sepse ka filluar themeli i demokracisë nga bit. Gjitha, kujdesi më i madh pra me lindjen e pluralizmit, u punuam me shumë kujdes ta kontrolloj pluralizmin. Dhe dy partitë nacionaliste, antikomuniste dhe realisht kundërshtar të realt politik nuk i lejuan. Po them një gjë konkrete. Po prit pra mbasi e i menjanuan partitë reale antikomuniste dhe rivalt kryesor. Pas zgjedhjeve 31 marsit 91-shit dhe 22 marsit 92-shit, pastaj i lejuan këto ndërkohë që elektorati ishte hallaka. Jam dakord. Jemi pa përballë së situatën. Pastaj e kontrolluan votën me çdo. Jam dakord, më dakord. Të gjitha ato zgjedhjet i kanë bërë PD-ja dhe PS-ja. Jemi përballë së situatë. Ilija Telibas i thotë ne do të shkojmë në zgjedhje, thotë po realizuar deri në korrik me këtë ligj zgjedhor. E dyta,
Në një korrik mbaron afati, sot e lexova gjithë gazetat e kishin për në mënyrë të çuditshme. Thoshin dështon reforma zgjedhore. Nuk ka kohë sepse sipas afatit të përcaktuar të votuar në parlament, në një korrik mbaron afati. Don edhe ai komisioni i parë Enkel Alibejt me Lulbashin dështoi, edhe komisioni i dytë Alibejt me Lulbashin dështoi. Tani çfarë do bëni ju? Sepse me ligjin e parë ndalohen ato aleancat parazgjedhore, të cilat çojnë favorizojnë Edi Rama. E vetme gjë e re që do të këto zgjedhje është që Partia Demokratike do të me vulë me firmë. A ka mundësi zëri më? Po, shpreh. Ne duhet ta pranojmë një realitet shqiptar. Kuptimin e elektoratit. Elektorati është më i madh në anën e majtë. E vetmja mënyrë. Jo, ose pranoj. Dakord. E vetmja mënyrë është që Berisha ka dalë fitimtar me aleanca që ka krijuar. Po pra, ta shtylojnë aleancën me spektrin politik. Pra të gjithë, ne kemi humbë zgjedhjet pikërisht sepse nuk u angazhuan të gjithë forcat politike me një koalicion. Shumë. Pra po patë vullnet politik gjinë dhe gjithë mekanizmat se si... Po si do gjithën më... Po falë më të shti... Ti e aqi qartë, aqi sinqertë, aqi i kompletuar për atë që duhet jetë, por unë bëtëm për një situatë që jemi kompletuar. Ne, ne kena mundësi që me Partinë Demokratike, do më thanë të koordinojmë, që nuk duhet të pranohet në asnjë mënyrë që të votohet në kuvend një reform e ushtrëqyesës zgjedhore, në rast se nuk i përputhet interesit. Po nuk do votohet fare, më do vëmë të ligjmë, se s'ka dona fati e mirë pafshim, kaq. Fal, ne do ta bëjmë presionin e duhur edhe me ndërkombëtarët. Pra gjitha mënyrat, ore demokracinë ne nuk mund të kapim pushkën tash për shumë saktë. Nuk mund të kapim pushkën për këtë. Pra ne duhet të sensibilizojmë opinionin kombëtar dhe ndërkombëtar. Por, po marrim rastin më të keqë se këto nuk do të pyesin për asgjë sikur s'kan pyetur deri tani. Atëherë i lindë drejtës gjithë opozitës se çfarë taktike do ndjeke për në zgjedhjet e ardhshme dhe fakt duhet ta pranojmë një gjë ndoshta pozitive, sepse gjithmonë reformën, ashtu reformën zgjedhore e kanë mbyll në pak muaj, domethënë për zgjedhjet, para zgjedhjeve. Që s'kishte kohë as komisioni qendror. Edhe një radhë e parë është mbyllur 5 qershor. Zgjedhjet ishin, pra, si vjet janë kaluar afatet. U tha, do në radhë e parë, e ditim marrveshjen e 5 qershor. Po. Dhe mbyllën 5 qershor dhe nuk të lë as kodi zgjedhor, as kushtetuta, asnjë që të merresh në 9 muaj të fundit. Momentin e fundit. Dhe herë kësaj radhe, po. E shtyn afatin deri në një korrik. Nuk po mbyllen. Fal. Për shembull çështjen e votës sepse katër tash. E para është darja e zonave elektorale, e dyta është me listat hapura, e treta është votimi dhe numërimi elektronik sikur e gjithë bota dhe e katërta votimi i diasporës. Pra të gjitha këto parimisht janë shprehur. Dhe detyra e partive opozitare e çdo opozitari në këtë vend tash, ore ku jeni ju socialistat që keni shprehur tek. Pra atëherë dhe në faza tjetër që sa tjetër mund të sensibilizojmë opinionin që të ndërtojmë një taktikë elektorale për të dalë fitus. Por duhet të keni parasysh se harku opozitar është shumë i madh. Dhe në rast se çdo subjekt do të angazhohet maksimalisht, duke patur edhe një shans madh se është konsumuar totalisht kjo majorancë, duke patur parasysh se skandalet e kanë rënuar totalisht, ato popresit do poprehin qatë të duesh venja emrin për ndaj njëri tjetëri. Dhe prandaj po them që ashtë mundësia me e mirë që opozita të angazhohet totalisht dhe mos leje një person, do me thanë pa patur mundësi i kontakti, por ata duhet të motivosh. Se qëfar du të bëje, do me thanë opozita e sotme, se që ashtë opozita, alternativa e qeverisës nesëme. Dhe nëse do t'jemi në konkret, real, për disa pika që e kanë shqetësuar këtë elektorat shqiptar, këtë popull shqiptar, këtë kom, vetëm me gjetë rrugën më të mundshme mu largu nga Shqipëria, unë kam një apel. Ashtu si që bashkuan shqiptarët për një ndeshje për futbolli, për një kampionat europian, të bashkohen që të japim një goditje për të mirën e tyre, të familjeve tyre që kanë Shqipëri, edhe për ndryshimin, jo rotacionin, për ndryshim në mentalitet, që të kemi një qasje tjetër ndaj elektoratit shqiptar, ndaj shqiptarëve, ndaj kombit edhe gjithçkaje.
Si arrihet? Si arrihet, tashi arrihet, kjo do të bëjmë... Sepse deri tani kemi një diçka, bashkëtari jot është me Lul Basën, nuk është me Berishën. Dhe kjo është drejtë e tia, zotit e Semishej. Jo, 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 falë, edhe njerë, i keni, falë, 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 falë. Prit. Leviza, falë një minutë, se i keni noshta informacionin një të sakë. Leviza për zhvillim... Jo, jo. Leviza për zhvillim kombëtar po punon në mënyrë krejtësisht individuale si levizje, për të bërë... Për të arritur rezultatin e saj. Falë. Edhe njerë, ne jemi të fokusuar ke reforma zgjedhore. Gjithë aksioni politik i Levizës për zhvillim kombëtar, është reforma zgjedhore. Bjerë në... Baroj reforma zgjedhore, e bët. Pastaj, e bam, po si e bam. Pastaj, bi bazën, e përfundimit, votimit, ose mos fare, atëherë normalisht që do të ndërtohen taktika që të gjejmë drejt bashkimit, drejt fitores. Pra në varësi të ligjit elektoral. Nuk u bëhet kod zgjedhor. Në varësi të çasive të partive. Po, është ky kod zgjedhor, si do bëni? Po, ne kemi kohë për me thanë çfarë do bëjmë. Ne duhet ta fokusojmë. Dhe prap e bëj thirrjet. Sidomos Partisë Demokratike, sidomos të gjithë partive parlamentare që janë në kuvendin e Shqipërisë. Çështja e ditës së kuvendit shqiptar të jetë vetëm reforma zgjedhore mbi bazën e rekomandimeve të raportit ose BED ODIR dhe mbi bazën e realitetit që kemi parë në terren se si masakrohet vota. Pra, shqiptarët të shkojnë në zgjedhje mas 34 vjetë i takon vitin tjetër, orë të zgjedhin, cilë të duan të zgjedhin, çdo subjekt politik të zgjedhin, deputetin të zgjedhin, programin të zgjedhin, këto demokracia, këto mekanizma ka. Në rrasë se Partia Socialiste ka kompromentuar gjithë politike shqiptare, kjo janë fatalitet, por asë njerë shpresa nuk humbë. Absolutisht shpresa nuk humbë. Aja mërë të menja që Shqipëria të shkonë të kampionatë në Europë? Ma lere këtë futbolin. Po lere më lere se ka shumë referenca. Referenca ka shumë rëndësi. Po lere shmarëzia e futbolin. Kush i bashkonë? Ore të gjejmë mekanizmë... Po nuk janë bashku e qimtarë për futbol, më jo. Po janë bashku për simbolit e tyne, për kombin e tyne. Për kombin e tyne i bashkojnë. Për, në përthënë, do gjejmë një përka e kush i bashkon shqiptare? Kush i bashkon shqiptare? I bashkon interesi tyre. Atere do të shofin interesat. Kush ka programin më të mirë? Kush ka, do përthënë, politika është besim? Mos qiko 60.000 shqiptarë, edhe tyja që ke djalin, ati Edi Ramës, Gruas dhe Fatmime Diut e gjitha sa eja paguan Armando Bora, kjo Armando Sega, kjo Duka, që të venë në natë. Ore, e ndi një vini gjendje në njërës. Ore, mua më vjen kështë të da themë, se e mbaja në gju. Ore, shqiptarë nuk përshikojnë komptare nëre. A di ti që tani më shkruan kjo njeri, thotë. Ore, qëfar fleta i njeri, thotë, aty, thotë. Kur unë, thotë, më thamë dhe pagua 6.000 lek i Piro Gojaj, thotë, jam, nga Dukati. Për të parë komptare, thotë, vajta në orikum, më thamë, muaj e ke paket në tri. Nuk e kam, thotë. Nuk e kam, thotë. Atere, thotë, unë shkam parë komptare. Të njëtë një më thotë dhe njëzit. Ore, këtu kam bërë trama me të drejtë në televizive të komptare shqiptare. Në cilë vënd, që më thua ti bashkojmë? Abuzim. Kjo i ndalëmë. Në cilë vënd botës i nderuar spaja. Se, ndaj me vjen kejtë, se e deputet e figur dhe njeri që unë kam shumë besim dhe kjene lehote. Në cilë vënd botës nuk e e praju në deshjit e komptaris. Zë të fëja, më. Ore, unë pashikoj kampionatin Amerikan. Se ishtë kampionatin Amerikës. Ka filluar. Po, po, për kupën Amerikës. Po, po, për kupën Amerikës. Janë bashkuar dy Amerikat. Që nga Shqipëria, tja Kanadaja, deri atje. Nuk më bëjnë më vetëm Amerika ju, më vetëm ajo. Dhe, ktheje ku të duash, e shikon ndeshjen. Po. Atere, qarë, kur ti, unë vajta në durës, i dasur, se është e tupë që të më thua që bashkoj komptarja. Po, dhe njeme, a ka mundësi të ashtë të ti ke mendimin tanë, ke drejtë në tate. U jëmë të thanë, le administrimin, le federatën, le qeverin, le ndiramen. Po, së me shikoj komptarën. Du të marin suksesin e një ekipi sportiv, du të marin suksesin e një bashkimi me simbolit komptare, ta përvecojnë aty. Që? Jo. Ato janë mbledh për të përshfryre dhe dufin e tyre ndaj kësaj qeverie, ndaj këtyre institucionve. Në gjërën, më falë. Ore, qilin duf, unë vajta në duf. Politika i ka lodhë, kjo mazhërancë i ka lodhë njërës. E vetë një hapsirë që u kanë gjellë
të shofin pasët të kashët e kashët. Lejtë se që të thonë ato, dhe thonë... Ku e tonë kjo njeri, dhe të njefë këtë realitë, dhe unë së përshë të komëtarë. Absolutisht... Tani, plutëm, një dhe kam bëjo, unë përcep shemullin personal. Unë kam ka... Kjo ashtë abuzim me drejtën televizive, televizionit të vëshëja. Për që më duhet mua ata 5 jetë maskare e gjivajtën me ndërë mu, që janë hajdut, që janë të punojqit e shtetit, që janë gjivajtën me ndërë shtetit. Plotësisht me këtë pjesë jëmë dakord me ju. Për shumë e mo. Por ti s'mu të hek ish drejtën shqiptarëve që të shkojnë në shokën. Po ma ka eqën mo. Po edhe njerë. O njeri. O e shqiptarë. Ma ka eqën, unë vajta ndurës, kam tablor. Po kje ka ndurës. Një minuta më të gjohë, kam tablor, kam tablor. Vajta unë atje, dhej në orën nënd pa qerek, ishin të hapur të stacionet e klanit. Në orën nënd pa qerek ta ku mbyllën. Dhe më thaj mua të paguash 65.000 lekë që të cikosh kombëtarin. Ose që cikosh ndeshjet e Europianit. Qarë thua ti morë? Ore, këtë thotë mos jetosh një realitetër. E ti të thotë ti heqish gjithë përmeti të drejtën të lizive, se janë me patim satelitorë. Edhe njerë, bro, ti ndajmë të punë. Qa të ndajmë, morë? Kjo, pra, gjithë të... Eshte rimshme, kur fletë lezhekëja, këshu i maginohet... Po qa është lezhekëja, morë, qa po fletë ti, sa të fletë ti, dëgjot ti qa thotë lezhekëja. Kjo është pjesa që ju që thoni, është masa e vërtetë. Dhe shqiptarët nuk i lejojnë, pra nuk i lejojnë, do të thënë perëndimi, por nuk i lejon federata, nuk i lejon qeveria, pra që të paguajnë, pra duhet ta kthejnë futbollin një biznes, ta kthejnë biznes, drejtën televizive, shqiptarët paguajnë çdo ditë të vesh. E paguajnë. Po se thua këtë ti më politikan, po ju të më marrë me mua ta. Po ju të ta thënë më për të vesh. Po ma thua fal. Këto janë abuzimet e gjithë kësaj strukture. Nuk është kam parë ty se sa tifozë ishin Dortmund. Unë që kam parë që sa tifozi në Hamburg. Se nuk e shikoj do? Shqiptari, do me thanë... Shqiptarët kanë pajtim digital satelitor. Nuk lejohet jep ndeshjet. Shqiptarët kanë kablon në Durrës, kanë kablon në Qerrik. Nuk lejohet jep ndeshjet. Shqiptarët në Tiranë, unë në detyrova, vajta i mora borç atia Ervin Braos, i mora 120.000 lek, bëra abonimin e trigu që qikoj komtare. Qa më thua mua tja të zi? Falë. Do unë jetoj një realitetin shqiptar, unë jetoj një henë. Absolutisht. Kur dhe mund, e ishte pasive. Gjithë kjo që thoni ju, nuk ka ashtë masa e vërtet. Pra këtu ashtë abuzimi pasër i drejtës televizive, se kujtë ja kanë dhanë këtë drejtë televizive, dhe për t'ja... Kështë ja dhanë? Po kjo qeveri ja ka dhanë, se si ja ka dhanë opozita, si ja ka dhanë LGK-ja. Pra kjo qeveri bashkunon njëri me tjetëri, jenë një, pra gjdo. Ku themin e që kjo qeveri ka kapur të gjitha institucionet e shtetit shqiptar, këto kanë mandatin në Thojza, ka mundësit të dëgjoshe. Pra këto kanë marë mandatin në Thojza të shqiptarve për pushtetin, dhe këto kanë kapur të gjithë shtetin, kanë kapur federatës. Jo, nuk e duha fare këtë mërë, këto është e përgjithshme mërë, këtë vje ma thotë edhe Rata Quti këtu, këtë ma thotë edhe Stula këtu, unë duha, unë të thrasë Stula, sepse duha nga mëqyria jote, nga guzimi jote, duha që të thua që ovla, këtu u bësë është skandali më i marë, me djetik, po jo më më të plasë për... Po së përshë, vetë me gja është, pra zgjedhjet e 25-ës jenë, zgjedhjet që të largën këtë qeveri, që ka kapë gjdo që listë të jetë shqiptare. Zdo që lisi jetë shqiptarë, po fshirë dhe futbol. Qaj i halin këti populli më, o, zotë i spajia. Se o të dëgjoj njëzit, se më ka shkojë njëmi i veta tani. Qaj, për kokë të fëmive. Ku jeton kërë njëri, thonë? Do e të rategoj. Pa që kur të pëtosë, ku jeton realitet, thonë? Pa qaj, ku jeton ti, do të më thushim kërë të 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 Shqiptarët duhet i vend gjishtin kokës dhe të votojnë atë subjekt politik që punon për interesat të tyne, jo për interesat të tyne. Edi Rama me Federatë Shqiptare po i bëjnë shurë në qafë Shqiptarëve, nuk po i lënë qikojnë komptare. Ta më duen mua flamurët e atyre një... Cili ekip prodhoj një maskara që futët në fushë në ndeshën e Parma? Cili ekip, mo, cili ekip? E prodhoj Gjermani, e prodhoj atyre... Ndësha ti mbete me provokime, mo, hej, mbete me provokime. Këtë janë turë dhe, mo, që... Provokimet nuk të ka narë ty, do më thënë nuk i kena nëzit ne. Të ka provokën tjetëri dhe një njëri, në mënyrë kategorike, një njëri profesionist, ja federata duhet përnon të me këto. Pra duhet përnon të me këto letarë në aspektin krejtësisht emocional. Ja, ma, ati ku fundë fushë, ma, ati ku fundë. Pa, ato, jenë, më falë. Këte nuk e ka organizu shteti shqiptarë, e ka organizu UEFA, e ka organizu ky që ashtë... E ka organizu Afrike Jugë. Jo, jo, masat e sigurisë nuk i ka ndorë ato, sepse njërzit jenë emocional, njërzit jenë tifoza, njërzit kanë, do më thënë, kanë bërë qëtu. Por, si do qo, ju absolutisht ashtë e drejta juj që të bëni edhe këtë reagim
në emër të teleshikuesve tuaj. Ty në mua ta vjerande që kemi mundësi të shikojmë ndeshjen dhe në Gjirokastër nuk e shikon njëri ndeshjen. Po si o jam plotësisht me ju më. Po si se fare me mua. Po si se fare. Po si se tha do ta fash. Ma ka mbajtur dhëmbi thash që fillim. Këto dhe gjëra të tjera. Po si më apo kjo është domethënë atë që politika. Po kjo është aja. Ti kur votuesit shqiptar, kur banorët shqiptar i heq ndeshjen. Po nuk ka për pra thash politika i ndan shqiptar. Jo, po ti ka për mafia, mo zotëri, mafia, se ta ha. Unë ta hapa o zotën që fillim. Thash, a i e hodin në gjyqë, zdeshi të zire e Armando Duka, se do ndodhin këto. Êshtë kush është a i palacho atje, a i Erion Velia, por një gjithë thaj. Po përkrysh për politika. Tani i ku kjo, tani ne, ku ka për va kitë mos reagoj, kjo popullu, kjo popullu kam dekur, ma e, kam dekur, se nuk reagon. Këti i hek neqen e komtarës, ma, ti thua flamur. Kjo është njësoj që ajo, që i falje në Hoxha flamurin kjitës, ma, bënde kontraband në botës. Edhe kjo, bënde kontraband në komtarën, në për Evropë. Dhe nuk e shikojnë banorët e tu. Dhe gjo, a... Dhe ma kjo sa moralitet, a moralitet, politi... Unë duket ju thash, pra, gjithë... Nuk më thash në gjithi, sot nuk e di se që ke. Edhe njerë. Ti e të zezmuar nga Gjermania, okej. Falj, unë të thash që... Unë po tem, gjurma më gjurma, këta në një korik, mbaron zdo gje me reformë zjedhore. Nuk ka më. Ti thua që, jo, populli do vëtoj kështë. Qa populli më? Populli nuk e logarisim fare këtë më. Nuk jam i nësë dorën. Nuk jam i nësë pushtim. Nuk e logarisim votë fare. Se nuk një mërën votë. E njerë ti, mos kalor nga këti këti. Ne kemi zgjedhjit e arshme. Pra shqiptaret, a e shofin këte që pra në rase, është masë e vërtet fjale ju. Pra të vëtoj. Që se shkër, ke pjotur në kukës ti? Po absolutisht më ashtë, unë po them Tiran, pëse po thun kukës, pëse po thun Saran. Këtu, pra të vëshoja paguet nga taksat të shqiptarve. Ajo ta marrë drejtën të zia. Edhe unë e ti, për të parë ndeshjen, do vemi të mafiozi i lokalit, që gjithë ata përnare lokalve që me një intervjistë blendi vevziu, ti paguajmë atia edhe ujë, edhe qajnë, edhe drejtën dhe punët që kom ndeshjen. Pa që ka bërë mafia këtu më. Absolutisht, pra, kjo unë për te jam a pjesë tjetër kjo, pra. Ashtë e përfshirë gjithë politika, pra ne po thamë politika, mafia ka ka politika. Zotin e kërës fajia, këta e ka bërë vetë me Skobari, ndërtojnë të stadiume, bërë dhe komptarën, në qojnë në kamionat motorë, dhe mësajnë në fundë e vrave Skobari, sur musin, se zbërë do gollin. Pra këte që po bëhet me Shqiprin, vetë me Skobari e ka bërë në botë. Dhe nëse ne entuziasmojemi me ata palaco që vënë flamurët këtu që se njohin flamurin qiptar. Jo, absolutisht. Po, ikë më, ata e paguan gjithë më, ata e në administratë e shtetit më. Qarë mërë, qarë. Janë administratë e shtetit, 6.000 veta e një sot mërë, zotë i shpajia. 6.000 veta ka një për sot në rinas me lekët e shtetit, me djeta. Shikoj! Zotë Malo, ti ke drejten tane edhe të fysh, edhe ke të fysh, po që fysh ato që shkojnë me paret e tyne. Jo administrata e shtetit shqiptar që shkojnë me paret e krimit. Po jep të thanë për shqiptarët e ndeshëm që duhet të shohin një ndeshje futbolli dhe shkojnë me paratë e tyre. Ku ata shikojnë ndeshje futbolli? Falër, po shkojnë ato që shkojnë sa dy. Dhe ti thush paskara ati që ve flamurin shqiptar mbi supe nuk ashtë drejt. E ati ati klapa e kështë bërë, maskara është e kaluar maskara. E kështë bërë fatë mime di, më top top. E kështë bërë një fatë e ani më qërë e kështë bërë. Ma bënde ati ati klapa mua fju e drejt klapa nga Gjermania. E shqiptar aji. Një njeri që demonstron simbolet e veta komtare, aji duhet vlerë. Jo, jo, i kanë përqëllime tjera. A tjetër mërë, mëse glithi, mëse përgjësot gjitha. Mos i përgjësot të gjitha. Ato kanë shku me shpenzimit e tyre. Kanë shku në stadium për parë një ndeshë. Ja, më, ore, unë përtem gjurë me të dhe unë shku. Nuk ka qa gjurë me kjo të thush të palashë ati që ve flamurin në... Po, ma, atu e 6.000 veta. Dhe mërë 6.000 veta. Që janë një sot nga rinasi me flamurin në kuris dhe dhe në stadium, janë palashë. Flamurin shqiptar që e kanë vendos jërzit me djersen dhe mundin... Ma, njëre flamurin të flamurin e adhe krimës ti 20 më dhe kundra bande botë. Ne kemi respekt për flamurin. Ku kemi respekt ne për flamurin? Edhe njerë, ore, prandaj dalohet njerëzit. Po, ne adham kërës, po qasë? Ato njerët që kanë vendosë flamurin me drapërë që kanë edhe me yllë, nuk e njësoj që ato që e kanë vuhë me simbolin komtarë. Jo, jo. Po, ne adham kërës, po. Të lutem, regjia më jepë këtë videon që e kemi dhe dhe disa herë. Ta shikoj kjo zotëria, se... Zoti Gjerm Shreja, sot janë ishtë 30 avion nga Rinas. Po, mi më këtë, do më thanë, ajo... Me nga tekin veta, i thonë 9.000 veta. Të cilët po të shikosh në borderot, janë me djetat shtetit. Janë zyrtar të shtetit. Që shokërojnë kërë ministrin shqiptar me të shokërën për të parë ndeshje. Kja është mafia politike, pra ndaj thashë. E, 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 e,
Më ti më the mua pse u thua palaço atyre? Palaçet aty që do të flamuj. Regjia, lutem. Ti thuj palaçet aty ne ku? Administratës, si ato që shkojnë me shpenzimet e tyre. Administrata ishte. Dhe në edhe në Atinë, edhe në Milano, edhe në Gjermani. Dakor. Shikoj. Do apo si të dy herë. Shikoj. Shikoj mo. Populli shky. Populli jonë shky. Shikoj si e uli kokën mafiozët nga mbrapa. Populli jonë shky. Shikoj këto fytyra gjitha. Shikoj jetë më poshtë. Shikoj tani. Shikoj një pjesë. Shikoj si e uli kokën fshien. Shikoj. Populli jonë shky. Shikoj si fshien. Se janë gjithë burgazin më janë vrasit. Tekin veta kjo avion. Mas folni kështu, po folni kështu edhe po s'u tha kjo, unë them se nuk thotë vërteta. Edhe një herë, ma përsit nga fillimi. Të lutem regjia, se mos shko deri në fund, janë 300 veta, 400 veta. Rita Lili është edhe një herë. Rita Lili me Shkëlqim Ajdarin bën sallat atë më. Edhe një herë lutem. Edhe një herë videon. Kimendje. Shikoj edhe një herë videon. Si vetë një video. Absolutisht me këtë. Jo, më se ke parë, se ke parë më. Po jo, plotësisht me ju me këtë. Të mbaroj. Si vetë një video. Ja, shiko. Shiko. Po më i parë. Si pe se ku ishte. Kjo është durata e Federatës Shqiptare, me lekë të Federatës Shqiptare tha Eduard Porondani, sepse dha ishte pjesë e këtij, pjesë e këtij ashtu. Po u thua këtyre ti patriot. Në po kanë gjenë kushta më të, o thash ato shqiptarë që kanë shkuar nga gjithë treva shqiptarë, po qimë shqiptarë? Po dakord më në, ta shi... Mirë. Për të mbyllur në mënyrë të gëzushme. Për të mbyllur në mënyrë të gëzushme. Gëzushme ne sot i jorojmë lojtë mirë dhe rezultat mirë ekipit kombëtar të futbollit. Kjo është më bukur. Dhe fituar e rëzikës. Ne vërë të rëzikus, kështë emisioni për sot. Unë ndaj shumë gjatë kundër të mesot një shparia, qoftë kombëtare, qoftë unë jam me atë popull, i cili është privuar nga parja ndeshjes kombëtare, dhe është krimi më i madhë, jam kundër asaj që... Se thu dhe imi ndamin? 30 aviona, të ndamin. Ja, po që? Ja, zdu të komplementar. 30 aviona janë nisur në mëngjes nga Rinasi, avioni parë është avioni Edi Ramës me gjitha ta, dhe shikoni gjithë kryetarët e bashkive të Shqipërisë, të gjithë administratët e bashkive, kanë vaqë në Gjermani, po vejmë për herë të tretë. Shqiptare dhe kanë nështë. O shqiptarë, nuk u sjellë dhja, asë flamuri, asë avion të Ramës që ngrije për në Dortmund. Ju sjellë, shikoni halët tuaja, bukën tuaj, fëmijë tuaj, që po i nisni, po shisni lopën, janë shqitur 35.000 lopë për vitin 2023, vetëm që të ikin të përcjellin fëmijët, të pesim gledë në avionit, shatate dhe lvinës, përmetit dhe të skaparit. Okej, fole, sure fjallë. Falderit. Faleminderit ndërruat e shikus, shikojmë në emisionet e tjera. Kompania Lajthiza sjell produktin më të ri Tetra Pak që mbron ujin nga drita dhe oksigjeni, duke mbajtur kështu cilësinë e ujit të paprekur derisa të hapet. Përbërja e Tetra Pak është nga 81% burime të ricikluashme, duke përfshirë karton dhe plastik me bazë bimore nga kallam sheqeri. Si inovacion me dëshirën për të reduktuar ndikimin mjedisor dhe njërisi për zgjedhjet e konsumatorit. Lajthiza, uji i pastër pa mikroplastik, është projektuar posaçërisht për fëmijët e vegjël dhe të gjithë familjen.